Atë zonë nuk ndalen pak të mbledhje djeshme këshillit kombëtar veç deklaratave të Berishës, në fakt na bëri pushtypje të gjithëve, nëse mund të thoni diçka më shumë lidhur me këtë propozimin që Berisha bëri publik dje për herë të parë. Çfarë ishte ky propozim që sipas të cilit nëse do pranoi Berisha nuk do ishte as në grata as në gjykim? Ajo që dje bëri publike zoti Berisha është mjaft e rëndë. Është mjaft e rëndë sepse tregon që zanafillën e gjithçkaje në të cilës sot jemi ne, në të cilës sot ndodhet opozita, partia demokratike, zanafillën e nëngratës së ti, ajo tregon që ka qenë një skenar ogurzi për opozitën, për partijë demokratike dhe për vendin. Ky skenar ka patur fillin e ti të nisur që në 2017 në takimin e famshëm Basha Rama. Që aty është shit kauza opozitare, është shit opozita, është marrë peng Basha dhe pastaj ka patur përpjekje të vazhdueshme që partia demokratike të futet në sqetullën e rilindjes dhe me këtë rast edhe të marrin fund të mbyllet çdo batërdi, vjedhje, kriminalizim, çështja e bandave, çështjet e drogës dhe gjithçka tjetër të amnistohej dhe pastaj të ndanin pushtet dhe para të dy së bashku dhe Shqipëria të mos kishte opozit, Shqipëria të kishte mercenaro opozit dhe regjimi të lulzonte dhe Edi Rama të shpallej mbret. Sali Berisha ka vetëm një mëkat në këtë histori, sepse Sali Berisha ka qëndruar si opozitar, ka qëndruar në parimet, në vlerat e lirisë dhe të demokracisë, dhe Sali Berisha ka refuzuar që partia demokratike të bëhet urë e rilindjes dhe të bëhet një forcë politike që futet në sjetën e rilindjes thjesht dhe vetëm thjesht për të mbyllur të gjithë lagët që ka hapë shoqërisë rilindja. Keni qenë dieni të këti propozimi apo e mësua dje? Sigurisht që të gjithë kemi patur dyshimet tona. Kanë qarkulluar që në 2017 zëra të tillë, por për sa kohë vetë personazhi kryesor i kësaj, ose dëshmitari kryesor i këtyre zërave nuk ka publikuar apo pohuar, sigurisht që këto zëra ngeleshin në ajër. Dje, zoti Berisha e qartësoj përfundimisht. Qartësoj edhe zërat, rreth të cilëve, flitej se i është kërkuar kjo gjë me kush, dhe nuk do ishte as non grata, nuk do kishte as dhëndri sot në burg, dhe zoti Berisha sot do ishte i qetë dhe mund edhe në rastet do të bënte qoftë edhe një deal të tillë, mund edhe të ishte diku dhëndri, mund të ishte ndonjë investitor strategjik. Sot në rast se zoti Berisha do ta kapërdinte këtë gjë dhe do të bënte pazar me dinjitetin, me lirinë, me vullnetin e shqiptarëve, e opozitarëve.